Ajo që kam thënë unë, fakti i parë, dokumenti i parë, që të faktoj, një, se janë keq përdorë nga unë fondet publike. Nuk ka akuzë më absurde dhe të turpshme se ajo. Dhe kam 1000 prova për këtë. Fakti dytë, se janë përdorë proceset për pasurimin tim të fëmijëve dhe aleatëve, është një gënjeshtër fund e krye bazuar në mashtrimin dhe shpifjen. Fakti tretë, kolona e tretë, se kam përdorë retorikën kundër hetimeve ndaj meje, ndaj familjarëve apo aleatëve, është një mashtrim i bazuar në gënjeshtër. Nuk ka patur kur asnjë hetim ndaj Sali Berishës, as dhe familjarëve të tij, që unë të përdorë retorikën kundër atyre proceseve. Janë të gjitha prillimet e dirams, siç fakton Departamenti i Shtetit. Nuk kam përdor kur retorikën për të mbrojtë aleatët e mi. Fatmir Mediu, dosjen e ka dërguar Edi Rama, jo një herë, po dy ose tre herë në gjykatën e lartë dhe gjykata e ka kthyer pas një lloji problemi. Ministrat e mi, ish ministra, Arben Imami, prokurori nuk, me gjithë urdhrat që mori, e pasi nuk kishte asnjë fjalë ku mund të kapej për të hapë ndjekje penale. Myqërim të afaj, i turpruar prokurori i thoshte më vjen shumë keq se unë e shoh, por nuk kam ç'bëj. E çoi dhe gjykata e holli poshtë pa qenë. Të gjitha këto kanë ndodhur gjatë pushtetit të Edi Ramës, jo të Sali Berishës, kështu që i kam qëndruar, qëndroj dhe do qëndroj. Momentin e parë, cili do në botë të mund të paraqesë një fakt, një provë, një dokument, absolutisht unë do marrë çdo qëndrim ndaj Sali Berishës. Por ndryshe, e vërteta mbetet për mua e pa thyshme. Me një, nuk mund të rikëqim kur para saj. Zoti Berisha, lusi për...